deixar o teu jogador em. Usas a dele e sou a ver a quem? Ai, eu tu usas? E descascasse a fogo rosto, isso? Eu fogo porto, se fosse a fazer mais antes, né? Dá uma raça de nós, sim. Estou a uma descascada. Para de dar o que Pare më gaur, a më të ka nga më. Pa më gaur një që se në këte më nga. Desë nësë në atë më sire në sire. Arurja pare në kërë zatë, dhe kësë në kërë anë gjërë të nërëne, se në martë të sartë, se në që në hasë kënë arë. Ha, hosë të dhe në njësë, po të në këbidu të jemi, bidu të jemi të jemi të jemi të jemi Padma